Zoti Shyti, në këtë përballje do të kenë qoftë lojtarët e Kroacisë që e kanë provuar veten edhe në kompeticionin e kaluar në ndeshje pranë finales apo në finale apo në ndeshje të tilla, a do të kenë ata motivimin e mjaftueshëm për të ndeshur për vendin e tretë apo kemi parë që lojtarët e Marokut kënaqen edhe me këtë vend të tretë sepse për ta është surprizë edhe mbërritja deri këtu. Janë më të favorizuar nga ana morale, po themi lojtarët e Marokut në këtë ndeshje. Unë besoj që të dyja palët kanë motive të tyre të rëndësishme për të synuar fitoren, sepse është një hap më tepër ose më lartë në historinë që ata personalisht, po dhe kombëtarët e tyre, po shkruajnë në këtë botror. Pa tjetër, shof më të favorizuar Kroacinë për shkak të përvojës që ka, për shkak të një grupi lojtarës që janë mësuar me këto sfida, dhe për të thënë që tu është një për shtypje e këshu, më duk, ose kam për shtypje që Katari, e më falë, Maroku lotë shumë në ndeshe me Francën, dhe mungesa e ndo një lojtari, dhe dëmtimin e një lojtari, në atë ekip djetë shumë të epër, se sa të Kroacia. Këshu që nuk duhet arruar që ishim të dyja ndeshe shumë të lotëshme, edhe në planin fizik, po edhe në planin psikologjik në ndeshe të gjusën finalet. Këshu që do të në këtë balafaqim, nga një anë shof përvojën edhe freskin, le themi, të Kroacisë si favor ose si faktor pozitiv, nga anë tjetër shof motivimin e jashtëzakonshëm të Marokut, që kam përshtypjen që do ta bëj këtë ndeshje komplet balancuar. Mos harroni që erdhi një moment që kur ishte me kuluan dhe kundër Francës, Maroku pasi kaloi në dizavantazh, ka bërë një ndeshje të jashtëzakonshme, ka treguar një shpirt gare përballë një ekipi që ne të gjithë e kuptojmë si ekip e kishim që në fillim kotuar si ekip të favorizues për vëndin e parë, kështu që do të jetë një ndeshje, zakonisht ndeshjet për vëndin e 3-4 në historinë e botrove nuk janë ndeshje situash që të reqen aq sa e para, duhet të pranojmë këtë. Por kjo ndeshje, pikrisht për këto arsye, bëhet interesante, bëhet shumë e këndshme për të parë, dhe unë besoj që ka shumë motiv në gjithë spektatorët, sepse ne jemi spektatorët, për të qenë prezent dhe për ta parë këtë ndeshje, jo si një, si thua, një ndeshje me më pak rëndësi, por përkundrazi, për ata që duan të shohin sportin, që duan të shohin futboll, unë besoj që kanë sot një motiv të jashtëzakonshëm për të përjetuar 90 minutë, dhe pse jo, edhe 120 minutë, shumë interesant.